Miq, emrat të njohur të artit, kulturës dhe sportit në Durrës janë bërë bashk në promovimin e librit të gazetarit Gëzim Kabashi. Ai solli për publikun librin e tij të parë, titulluar Me artistët e qytetit, në të cilin janë bashkuar 50 portrete artistësh, por dhe mjeshtrish dursak. Ky libër i parë i gazetarit Kabashi vjen pas një pune rreth 20 vjeçare. Libri sjell informacione nga jeta dhe vepra e shumë artistëve të trajtuar ndër vite në publikimet e tij mediatike. Emra të njohur të letrave në Durrës, Miq të Kabashit, përcollën emocionet e tyre gjatë kësaj mbrëmje letrare. Në faqet e këtij libri kanë gjetur vend emra të njohur si Gjergj Flashi, Aishe Stari, Zihni Beqiraj, Trisan Sherifi, Emiona, Stasi, Ahmet Lila e të tjerë.